Përshëndetje. Do të jemi në një orë sintakse së bashku për të folur për një prej gjymtyrëve të dyta të fjalisë që është pikërisht rrethanori. Dhe do të shikojmë së bashku të gjitha llojet e rrethanorëve në gjuhën shqipe, por le ta nisim në fillim me një shembull. Do të lexojmë fillimisht tekstin së bashku dhe ju do të dalloni që unë me ngjyrë të kuqe kam bërë ato gjymtyr që ne në gjuhën shqipe i quajmë rrethanor. Pasi të lexojmë tekstin, do të japim edhe përkufizimin se çfarë janë rrethanorët dhe sa lloje rrethanorësh kemi ne në gjuhën shqipe. Fragmenti i shkëputur në fakt është nga një eseist i famshëm që është pikërisht Umberto Eco. Në letrën që ai i dërgon nipit të tij, ku qartazi i kërkon që të kultivoj kujtesën e tij. Le ta lexojmë në fakt një fragment të shkurtër dhe unë do t'ju ftoja që ju ta lexoni të gjithë për të parë porositë që Umberto Eco i lë nipit të tij. Do të vi dita kur do të jesh plak dhe do të ndihesh sikur ke jetuar 1000 vjet, sepse do të jetë sikur ti të kishe qenë i pranishëm në betejën e Waterloo's, të kesh ndihmuar në vrasjen e Julqezarit apo të kesh qenë disa hapa larg nga vendi ku Bertoldi i quajtur Iziu, i cili teksa përzjente substanca për të gjetur mënyrën e prodhimit të arit, gabimisht zbuloi barutin dhe hodhi veten në erë. Dhe mirë u bë. Të tjerë miq të tu, që nuk do të kenë kultivuar kujtesën e tyre, do të kenë jetuar një jetë vetme, të tyren, që duhet të kenë qenë kush e di sa melankolike dhe e varfër në emocione. Kultivoje pra kujtesën tënde. Sigurisht që sa më shumë të lexosh, sa më shumë të kesh dëshirë për të pasur ide të qarta në lexim, aq më tepër do të kesh në kujtesën tënde me mira fakte, të cilat do ta bëjnë jetën tënde edhe më të bukur. Pak a shumë kjo është ideja që Umberto Eco kërkon t'i lërë porosi nipit të tij përmes letrës së tij. Por le të dalim në aspektin gjuhësor. Sigurisht që ju vendosni, ju shikoni të vendosura me ngjyrë të kuqe, ato fjalë të cilat në fakt ne në gjuhën shqipe i përcaktojmë si gjymtyrë të dyta dhe i quajmë rrethanor. Po cili është në fakt përkufizimi i rrethanorëve? Atëherë, do të keni parasysh që rrethanori është gjymtyra e dytë e fjalisë që vihet në marrëdhënie rrethanore me gjymtyrën prej së cilës varet dhe lidhet me të me drejtim ose me bashkim. Rrethanori tregon kryesisht vend, kohë, shkak, qëllim, mënyrë, sasi, por edhe raportet të tjera siç është lejimi dhe kushti. Rrethanori varet nga një gjymtyrë që shprehet me folje, me mbiemër dhe me ndajfolje. Le ta shikojmë në këtë skemë pikërisht llojet e rrethanorëve, por njëkohësisht edhe çfarë roli luan rrethanori në fjali. Atëherë, rrethanorët plotësojnë fjalin, është gjymtyre dytë e fjalisë dhe vihet në marrëdhënie rrethanore. Sa lloje rrethanorësh kemi? Atëherë, kemi rrethanor vendi, qëllimi, shkaku, kushti, sasie, mënyre, kohe dhe lejimi. Shumë rëndësishme, ne do t'i shikojmë të gjithë rrethanorët një pas një së bashku për të parë edhe shembuj të ndryshëm të përdorimit të këtyre rrethanorëve. Le ta fillojmë me rrethanorin e vendit. Atëherë, rrethanori i vendit shpreh marrëdhënie hapësinore. Ai tregon vendin e kryerjes së veprimit ose të shfaqjes së tiparit, shtrirje në hapësirë të veprimit, ndonjëherë që nga piknisja dhe deri në përfundim, si edhe vendodhjen e personave ose të sendeve. Rrethanori i vendit shprehet me ndajfolje ose shprehje, ndajfoljore vendi, sigurisht, me emër me ose pa parafjalë ose me grup emëror. Le të shikojmë disa shembuj së bashku me ngjyrë të kuqe, keni të vendosur pikërisht rrethanorët e vendit. Do të shkojmë të takohemi diku tjetër. Ku? Diku tjetër. Ku kanë ikur ata? Ndodhen aty ku i lam. Aty këtu kishte ende grupe të vogla tifozësh. Vini re, rrethanori ku? Ndodhen aty, pra kemi aty dhe aty këtu. Autobusi ndaloi para stadiumit. Kishte gjithë ditën rrugëve. Në atë stadium kishte 10 ratifoz nga të gjitha trojet. Në liçenin e Shkodrës ka shumë lojshmëri gjallësash. Pra vini re me ngjyrë të kuqe, unë kam vendosur
rrethanor të vendit të shprehur në forma të ndryshme. Rrethanori I kohës. Rrethanori I kohës tregon karakteristikë kohore të veprimit, të gjendjes apo dhe të tiparit, kohën e kryerjes së veprimit. Çfarë mund të tregoj? Pik fillim kohor, pik mbarim kohor, a edhe shtrirjen në kohë. Rrethanori I kohës shprehet me ndaj folje kohe, shpreje ndaj foljore kohe, me emër, me ose pa parafjal, me grup emëror, ose me forma të pashtjelluara foljore. Shikojmë, kemi një seri shembujsh të cilat do t'ju ndihmojnë juve për të kuptuar më mirë rrethanorin e kohës. Rrethanori është vendosur me ngjyrë të kuqe. Ne kemi punuar gjithmonë kështu. Ditë për ditë kishte detyra të reja. Që në fillim gjërat nuk shkuan mirë, që në këtë qast, marveshja është e përfunduar. Do të bindej dhe aji derat herë, ndenjën gjatë deri pas mesnate, lodhej duke punuar nga mëngjesi në dark vonë. Pra, në këtë skem, ju këtu mund të shikoni edhe atë çfarë shpreh rrethanori I kohës, si që dhamë edhe pak më herët, rrethanori I kohës shprehte pik fillimin kohor, pik mbarimin kohor, edhe shtrirjen në kohë. Le të shikojmë tani dhe format e shprehjes së rrethanorit të kohës. Sot kemi një takim të rëndësishëm. Javë për javë kemi provime në klasë. Mëngjeseve u iste lulet. Pas filmit u organizua një diskutim me regjizorin. Emigracioni filloi pas vitit 1990. Duke folur, ju kujtua takimi që kishte lënë me të. Shohim rrethanorin e shkakut. Rrethanori I shkakut tregon shkakun e veprimit atë tiparit ose motivimin e veprimit ose të gjendjes. Me çfarë shprehet rrethanori I shkakut? Me ndaj folje shkaku, me emër në rasën emërore kallëzore, gjinore, rrjedhore dhe me parafjal. Me grup emëror. Le të shikojmë shembujt së bashku. Pse nuk erdhët në orar? I dhembin brinjët nga e qeshura. Ishin takuar për punë. Prej zhurmës nuk dëgjonte asgjë. Nga shkaku I luftës, kjo zonë nuk u zhvillua më. Për hir të fëmijëve vendosi të mos ndryshonte asgjë. Për shkak të njohjes sonë të vjetër, mbajta anën e tij. Pra, me ngjyrë të kuqe ishin pikërisht rrethanorët e shkakut. Rrethanori I qëllimit. Rrethanori I qëllimit tregon edhe qëllimin e veprimit. Me çfarë shprehet? Shprehet me ndaj folje qëllimi, me emër në rasën kallëzore të pashquar, të prirë nga parafjala rallëherë edhe nga parafjala në, me grup emëror ose dhe me paskajore. Le të shikojmë tani disa shembuj të përdorimit të rrethanorit të qëllimit. Përse duhet ta bëj unë këtë gjë? Ata shkuan për vizitë, ajo u përpoq ta shfrytëzonte për qëllimet e veta, u mblodhën për të biseduar. Pra, vini re, me ngjyrë të kuqe janë shembuj të cilat tregojnë përdorimin e rrethanorit të qëllimit. Rrethanori I mënyrës. Rrethanori I mënyrës tregon cilësinë e veprimit, atë gjendjes, shkallën e shfaqjes së tij, atë mënyrës tiparit ose mënyrën e kryerjes së veprimit, atë shfaqjes së tiparit. Shprehet me ndaj folje dhe shprehje ndaj foljore, me emër në rasën kallëzore me parafjal, me emër në rasën rrjedhore me parafjalën sipas, me grup emëror ose dhe me përcjellore. Le të shikojmë shembujt. Kishin biseduar hapur për këto gjëra. Mesazhi duhej shkruar me saktësi, çmimet u ndan sipas meritës, tinguj dëgjoheshin në mënyrë të përsosur, po vizatonte duke e mbajtur krahun pa lëvizur. Pra, vëmre hapur me saktësi sipas mënyrës në mënyrë të përsosur, duke mbajtur janë të gjithë rrethanor të mënyrës. Rrethanori I sasisë. Sigurisht që ai tregon sasinë e masën e veprimit, të gjendjes, të kohës, të hapësirës, e sasisë shkallën e një cilësie a mënyre veprimi. Me çfarë shprehet? Ndaj folje dhe shprehje ndaj foljore sasie, grup emëror të formuar nga një emër me ose pa parafjal që tregon një simatjeje, një përemër ose një numëror. Shikojmë pak shembujt. Hëngri pak, foli vetëm një herë. Kishte ecur disa metra, peshonte 2 kg, ka punuar atje 20 vjet, pagoi 200 lek. Të gjitha fjalët me shkronja të kuqe, sigurisht që janë rrethanor të sasisë. Le të shikojmë tani dy rrethanor në fakt që ndoshta ju nuk keni bërë gjatë mësimit tuaj të në shkollën nëndvjeçare. Dhe është rrethanori I kushtit dhe rrethanori I lejimit. Atëherë,
Çfarë shpreh rrethanori I kushtit? Pra çfarë duhet keni parasysh ju për rrethanorin e kushtit? Rrethanori I kushtit shpreh një hipotezë ose kusht nga plotësimi të cilit varet plotësimi I veprimit. Ky lloj rrethanori përdoret gjerësisht në gjuhën e shkruar. Le të shikojmë një shembull së bashku. Fitoni me çdo kusht, ndryshe mos u dukni më këtu. E pra, vini re, fjala ndryshe është pikërisht rrethanor kushti. Çfarë realizohet? Realizohet pra një kusht nga plotësimi të cilit varet edhe plotësimi I veprimit. Me çfarë shprehet? Me emër të paraprirë nga shprehje parafjalore si në rast, në pamundësi, emër të prirë nga parafjalët me ose pa, ndaj foljet ndryshe, për ndryshe në periudhë, forma të pashtjelluara mohore ose përcjellore. Atëherë shikojmë pak së bashku shembujt të përdorur. Në rast rreziku, telefononi në numrin 112. Me kujdes të madh mund të shmangim këtë. E jani me fitore, ndryshe do të mërziteni. Nuk del do të mirë në test pa mësuar. Atëherë, në rast rreziku, e keni rrethanor kushti. Me kujdes, rrethanor kushti, ndryshe me rrethanor kushti dhe pa mësuar e shprehur me formë të pashtjelluar foliore, është përsëri rrethanor kushti. Le të shikojmë tani rrethanorin e lejimit. Rrethanori I lejimit tregon fakt në kundërshtim me të cilin kryet veprimi. Ky fakt, edhe pse pritej që ta pengonte veprimin, nuk e pengon atë. Le të shikojmë shembujt së bashku. Atëherë, mbani mend që rrethanori I lejimit del gjithmonë I veçuar. Ai shprehet me grup emëror, gjymtyra kryesore, e cilit është emër I prirë nga parafjala me dhe fjala gjith. Me gjithë sugjerimet e tyre, gjërat nuk shkuan mirë. Vini re, ja ku kemi rrethanorin e lejimit. Me formë të pashtjelluar mohore, jetonin shumë mirë pa punuar. Pra, vini re, në këtë rast është përdorur forma e pashtjelluar mohore për të na treguar rrethanorin e lejimit. Këto ishin rrethanorët e gjuhës shqipe. Në orën më pas, ne do të shikojmë një orë ushtrimesh për gjetjen edhe në fakt me çfarë shprehen rrethanorë të ndryshëm në gjuhën shqipe. Ju faleminderit.